Më 11 janar, Teatri Aleksandër Mojsiu mbushi 61 vjeç. Historiku i krijimit të tij, kasta aktorëve dhe regjisorëve me emër që i dhanë jetë ndër vite këtij teatri në qytetin e Durrësit, erdhi në misionin Tyra të moderatorës Migena Sotiri, mbrëmjen e SH-s, nëpërmjet dy personaliteteve të artit dhe kulturës, aktorit dhe mjeshtrit të madh Lutfi Hoxha dhe regjisorit po ashtu i dekoruar si mjeshtër i madh Haxhi Rama. Shfaqjet e interpretuara me shumë talent dhe pasion nga aktori i skenës së teatrit dhe kinematografisë Lutfi Hoxha u përcollën me nostalgji nga të ftuarit, që sollën në vëmendjen e teleshikuesve edhe pjesë të kujtimeve të tyre nga jeta teatrore ndër vite. 11 janari për ne është një ngjarje shumë e madhe, jo vetëm për trupën amatore që ishim ne, po ishte një ngjarje edhe për qytetin. Ishte një ngjarje shumë e madhe. Krimi Teatri i Durrësit që është rezultat i një punës cilësore, pasionante të aktorëve themelues të atij teatri. Mas 3-4 olimpiadash amatore që lunin aktor personalitete më vonë u bën të teatrit shqiptar, në teatrin amator do të kujtoj me plot gojen Suleman Pitarkën, Lazer Vlashin, Thekla Pemën, pastaj vinë këto që njithen Laz Muratin, po mendova të vej Nikolinin, Lazin, Vangjelin, Pipin, Verën, Margarita Galani, personalitete, Semija Ishmi, me shumë vlera, kjo trup, 3 vjetë që ra fitoj qmimin e partë olimpiadave që organizoheshin atëhere. Edhe u mendu, këto bën një loj të përkryer, i takon e meritojnë të bën Teatri i Durrësit profesionist. Këtu lis jeta profesioniste e teatrit qytetit tonë, që me vite krijoi emën në Republikë. Në teatrë më të kënë hyrë dhe më këtë dalë rreth 1000 veta, gjatë këty në 60 vetëve. Janë 200 premiera, janë shumë teknikë, janë shumë... është një histori e plotë, do më dhënë, për mendimin të në që... E kam mendimin që duke dash me folë për teatrin. Unë kujtoj për shumë një gjë tjetër që në teatrin tonë janë aktivizu dhe kanë vënë qëfaj që pëthuj se gjithë regjizorët e shquar të Shqipërisë. Durrësi është një qytet që e do artin dhe kulturën, u theksua nga artistët e mëdhenj durrësak, por pak mbështetje financiare tregohet për aspektin e shfaqjeve teatrore. Ndërkohë që në këtë institucion të drejtuar me shumë dashuri dhe pasion nga drejtori Bashkim Hoxha, janë vënë në skenë disa premiera, por fatkeqësisht shumë projekte duke mos gjetur dritën jeshile të fondeve kanë mbetur në sirtar dhe nuk janë realizuar. Kemi disa vite që nuk marrim lek për të bërë një shfaqje e stradës. Nuk na japin. Por drejtë mori, me së do vetë, është e nevojshme, nuk kërkojmë luks, nuk kërkojmë gjërat të tepërt. Është teatri është një nevoje, do vëzorëm, të shi, ka lidhë një ide se kur do të trajtohet ndryshë, nuk e di, se si mund tjetë. Masën mund në qofë se jemi qytetarë dhe ne gjithë dhe kuptojmë këtë gjendjen jo fort komode të vendit tonë, në qofë se bëhet fjalë për një rujtje, rrudhjet që këtë shpenzimeve, në qofë se janë 20 teatro, atë 5 mojtë sa janë, të bëhen 7. Kriqet gjysmet e teatrove, ato që duket, kanë pa që nuk e përbalojnë do të, nuk e majnë do të jetër në teatrave, kriqet ato. Por të pakën me 5 teatrë është profesionista mund të ketë. Durrësi mund të mbuloj për shumë, po zemë këtë 3-4 qytetet të rëndësishme, Shkodra, 4-5 tjerë, edhe me rap, aja premier që ipet në Durrës, ipet dhe këtu, dhe të edhe atje, dhe fuqizohet, e plëcohet, furnizohet i gjithë Shqipëria me 5 teatrë. Unë, mas kësaj që tha Gjigji, si kur përkosisht nuk di sa do shkoj, do më thënë kjo mund vej një pauzë, një shkalla nuk është shumë e gjatë, po vetëm se ato që marrin këto vendime, din ma shumë të unis nga ekonomia, për përbalime në kësajtë, po kështë me thënë që Durrësit nuk i takon, të mëhoj qenën e teatrit, të pas dëshpitar amfiteatrin kolosal, i shekëve të shkuar, që ka pasë të amërë parët 2000 vjetës, shkatë është të 2000 vjetës. Jo ku do mund bëhet një reform e minjeshme kësë i cili. Ajo, precizioni që boni Gjigji, jo të gjithë
një kohë, po shikohet me jetën e gjallë. Le sa inkason. Po. Aq pak, me aq pak të rregull janë. Po edhe ti duhet të japësh diçka. Ne nuk na lejohet. Teatri është një tempull që dëshmon qytetari, pasi nëpërmjet veprave që vijnë në skenë, njerëzit marrin prej tyre esencën e modelit të njeriu të mirë, të modelit që duhet të jetë në jetë, dhe si një kulturë pasëvendësueshme e qytetarisë, duhet të jetësohet dhe të vijë pranë publikut të gjerë, jo shumë i ndarë në kohë dhe hapësirë, por të mos ndalet në zhvillimin e tij, u tha nga artistët e mëdhenj dhe mjeshtrat e artit në Durrës, aktori Lutfi Hoxha dhe regjisori Haxhi Rama.